Mirësevini në të ardhmen. Ju mund të përjetoni ndjesi ose prirje të papritura për të bërë kontakte emocionuese me shoqata ose ndoshta shoqërinë tuaj. Stimulojeni nga njerëz ekstravagantë. Ju jeni në gjendje të tregoni një perspektivë optimiste, pozitive me bashkëpunëtorët tuaj. Të rriqeni drejt grupeve të lumtura dhe ju pëlqen të ngrini shpirtrat e njerëzve përrethjush. Ju bëni një rrjet të mirë online. Shoqata ose njerëz me të cilët kontaktoni kanë një ndikim të suksesshëm duke ju çuar drejt fatit të së ardhmes. Fantastika. Jeni një person i lumtur dhe është kaq kënaqësit ju ke shpranë. Keni një dëshirë të fortë impulsive për të shprehur emocionet dhe ndjenjat. Dhe merrni këto veprime në mënyrë të paparashikueshme madje ekstreme, që fanatikët do të kthejnë kokën dhe do të çuditan. Mund të përjetoni tension kur doni të merrni një aksion që çon në sjellje të nxituar për të bërë ndryshime të vazhdueshme të drejtimit. Ka të ngjarë që shpreha dhe dëshira të jenë të çuditshme, por ju kënaq shumë që bëni ndryshe. Mund të dashuroni shpejt në këtë kohë dhe të bëni plane të së ardhmes, që ju sjellin gëzim, shpresë dhe lumturi. Marrëdhëniet tuaja do të kthehen në një fat në dëshirat tuaja. Dukeni aq simpatik në këtë kohë i këndshëm i shoqërueshëm për kontakte me shoqërinë tuaj. Nga ana tjetër, ajo që ju bën të njohur është se stimuloni, shprehni afeksionin tuaj dhe silleni suksesshëm. Bëheni të suksesshëm sepse sa herë merrni këtë veprimin që e doni shumë, e dëshironi shumë këtë lloj të planifikimit të suksesit dhe keni mjaft energji në dispozicion dhe me një pamje pozitive e arrini. Karriera bëhet gjithnjë më e fuqishme ndërsa përparoni drejt qëllimeve tuaja. Pra është mjaftueshme që të përcaktoni mirë qëllimin dhe pastaj asgjë nuk ju ndal ju. Ekziston rreziku i të folurit para se të mendoni gjatë këtij tranziti, prandaj duhet të shmangni marrjen e vendimeve impulsive ose veprimeve të nxituara. Shqyrtojini mirë planet tuaja. Ju gjithashtu mund të keni disa projekte në lëvizje më një herë. Pra, të gjitha projektet së bashku më një herë do t'ju shkakton të pak tension dhe merrni kohë sa më shumë që të mundeni të mendoni edhe të veproni më vonë se si do t'i zgjidhni këto projekte. Tensionet lindin ndërsa luftoni për të arritur qëllimat, duket sikur njerëzit e tjerë dhe ngjarjet po ju komplementojnë qëllimet dhe për të penguar çdo aktivitet tuaj, po sidoqoftë mund të ndodhë që ju po të i kaloni përpjekjet tuaja për të hapur rrugën tuaj. Problemi është ju doni të bëni ndryshime të mëdha në jetën tuaj, por ju po ju mungon toleranca dhe durimi për të marrë kohën e duhur për t'i aplikuar projektet. Prandaj ngadalësoni, ndërsa jeni duke e marrë masa, me siguri që do ketë efekte pozitive në planin afatgjatë, por do jetë e mençur për të gjetur kohën për të bërë bilancin edhe për të bërë durim para se t'jeni shumë i vendosur. Jeta po duket një mal me punë tani, sepse figurat autoritare po presin që ju të bëni projektet ose punët, dhe pse nuk jeni të lejuar të luani sigurt dhe të mbani këtë pozitë, mund të jetë mirë që disa gjëra të hikë të shkojnë me rrjedhën. Është sikur jeni në një varg të vogël në një rrymë dhe duhet të ecni përpara, por ka pak që ju mund të bëni është përveç se të shkoni me rrjedhën. Dhe mos i rezistoni ndryshimeve, për ndryshe do të jetë vështirë, do të ndiheni të lodhur nëse do të rezistoni. Mos u tregoni shumë i ashpër me veten, përpiquni të merrni pak kohë të pushoni. Do t'ju bëj mirë sepse do t'ju ndihmoj të vini në pa problemet tuaja. Gjithashtu është mundur që të keni të bëni me një çështje të jetës ose largimit të dikujt gjatë këtij tranziti. Në një shënim pozitiv, mund të zbuloni se keni aftësi të mira organizative, më shumë durim se zakonisht dhe do të shkoni përpara në këtë kohë të transformimit pozitiv. Do ta doni shumë veten për faktin si kaluat përmes këtyre ngjarjeve dhe ja dolët mban.
Unë ju uroj suksese, unë do të kthehem përsëri, do t'ju tregoj ngjarje interesante, deri atëherë ju uroj të keni shumë fat.